Luftetari me Ashper ne BOTE hyn në ring I mbajtur nga 4 roja. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Luftetari më I rrezikshëm në BOTE hyn në ring me 4 roja për ta mbajtur atë. Një luftetari të pathyeshëm I është tronditur besimi pasi shkaktoi aksidentalisht dhe një kundërshtari gjatë një ndeshje në ring. Tani do t'i duhet të nis një udhëtim të gjatë për të paguar për mëkatet e tij në kërkim të faljes. Sot do të përmbledhim historinë e filmit të vitit 2016 të quajtur Bojka. Nëse kjo është hera e pare për ty në kanalin tonë, atëherë ne të urojmë mirë së ardhjen dhe të mirë presim krahapur. Gjithashtu të ftojmë të klikosh butonin e kuq subscribe, me qëllim që të njoftohesh I pari për videot tonë të reja. Në një arenë nëntokësore në qytetin e Kievit, mundësi famshëm I Ukrainës, Yuri Bojka, praktikon ritualin e tij të lutjes përpara se të nisë një ndeshje të re kur hyn në ring. Ai është I vendosur të mposht kundërshtarin e tij dhe nuk do të ndalet para asgjëje për të arritur qëllimin e tij. Me goditje të sakta dhe të fuqishme, arrin ta rrëzojë me lehtësi kundërshtarin dhe I jepet duar trokitje.